dhe për të folur për këtë projekt shumë shumë të bukur dhe shumë interesant, kam kënaqësinë të kem pastorin Benny Pango i Kishës Baptiste Shqiptare Amerikane në Morristown në New Jersey. Pastor, kënaqësinë të kem në Euronews Albania, në këtë ditë shënuar për një pjesë besimtarëve shqiptar, se është dhe Pashka për gjithë besimtarët ortodoksë, por nisim me një urim nga ana juaj për gjithë shqiptarët që festojnë sot. Përshëndetje të gjithëve dhe uroj gjithë besimtarët ortodoks dhe gjithë shqiptarët, gëzuar Pashkën, gëzuar ringjalljen e Jezu Krishtit. Dhe do kisha një mesazh të veçantë për secilin që më dëgjon tani në këtë intervistë. Mesazhi i Krishtit të ringjallur është falni. Falni njëri tjetrin. Shumë e bukur është. Falni. Ai mesazh që unë doja të sillja vetë nga fjalët e Jezu Krishtit, i cili u ringjall, faleni njëri tjetrin. Vëllezër dhe motra. Nga shumë e vërtet kjo, pastor, sepse në këto ditë sot me falje është gjëja që ndoshta i duhet të gjithëve. Kushdo qoftë ka nevojë për falje, falje nga dikush cilën e ka lënduar, falje nga dikush që mund të ketë bërë diçka të keqe, ose edhe një falje mëse normale është gjëja më e bukur, dhe faleminderit për këtë mesazh. Po. Dhe zot shtoja diçka që më lejon, Zoti e kushtëzon faljen me marrjen e faljes. Pra nëse ti nuk fal, as Zoti nuk të fal ty, dhe kjo është shumë e fortë për një njerëz që e beson atë që Zoti thot. Pastor, pra, falje sepse ndryshe as Zoti nuk do të falë ty. Pra ky është mesazhi në thelb i Jezu Krishtit, prandaj dhe ai erdhi. Shumë faleminderit për të mesazh shumë të bukur. Shumë faleminderit për të mesazh të bukur. Pastor, rikthehemi tek projekti Biblia Pro. Nga erdhi ideja për ta përkthyer Biblën nga gjurët origjinale? Po, dhe pse ishte e nevojshme? Pse ishte e nevojshme? Sepse ne të krishterët, unë dhe gjithë krishterët e kemi zgjuar Biblën në Shqip, nuk ka asnjë problem. Çfarë ndryshon? Po, është interesante, unë para 15 vjetësh jam larguar nga Shqipëria dhe isha pastor i një kishe, i Kishës Baptiste atje, dhe gjatë studimeve të mia, shikoja që isha interesuar që të dija më shumë si është në original, kjo fjalë që unë kam në tekstin e Biblës që lexon ti dhe lexojnë gjithë të tjerët, çfarë fjale i përket, cila fjale i përket asaj në original? Edhe nuk e gjeja dot. Duhet të shkoja në anglisht, duhet të shkoja në vende të tjera, por nuk kisha dhe gjithmonë kjo ishte në mendjen time që si mund të kemi një të tillë në Shqip. Dhe kur erdha këtu në Amerikë pastaj e ndava me besimtarët, ungjillor këtu shqiptar dhe me disa amerikan patjetër, dhe tani un jam këtu, kjo është kisha ndërtesa më falje kishës, aty ku janë financuesit kryesor të këti projekti. Pra, nevoja për të patur një tekst i cili tjeti lezueshëm, edhe në original, jo vetëm çfarë na japi ne përkthyesit në Shqip, por edhe atë që vetë Zoti ka shkruajtur në një tekst, dhe kjo është ajo që ofronë në sirisi që asë njëherë nuk ka ardhur në gjuhën shqipe. Biles në do të thosha që dhe shumë gjuhë të tjera në botë nuk e kanë. Pra dhe është një bekim i madh që Zoti po sjell për shqiptarët, të cilët mund të shikojnë dhe të lexojnë madje edhe tekstin original, që siç e dim, para se të shkruajsh gjuha shqipe ishte vetëm në përkisha ai teksti i shkruar, por vetëm prifti e lexonte. Edhe tani akoma është ashtu. Pastor, kam një kuriozitet. Okej, se nga hebraishtja dhe greqishtja ka plot përkthyes, nga aramaishtja si do ta përktheni? Po, edhe aramaishtja kemi përkthyes që kanë po studiojnë akoma, nuk kemi shkuar tek aramaishtja. Aramaishtja do jetë e fundit. Okay. Pra tani mbarojmë nga greqishtja, do të vazhdojmë me hebraishtjen dhe pastaj kemi edhe njerëz që po trajnohen për aramaishtjen dhe disa pothuajse po mbarojnë studimin e aramaishtjes, të cilët do ta sjellin tekstin në shqip fjalë për fjalë ashtu siç un Pra kur besoj që aramaishtja është më e vështira, pra me drejtë thash që kjo është kurioziteti më i madh, që është më e vështira edhe për të përkthyer. Por studiuës të mëdhej në botë kanë studiuar dhe kanë nxjerr fjalor dhe kanë nxjerr libra studimor, gramatika që ne mund t'i studiojmë dhe mund t'i përshtasim ato si t'i japim në shqip. Por fjalë për fjalshmëria është një filozofi e vështirë, sepse vërtet ti mund të përkthesh mendim pas mendimi. Pra një mënyrë përkthimi është që një përkthyes lexon tekstin, e kupton si e kupton ai dhe pastaj e transmeton atë në shqip. Kjo nuk është filozofia e Biblës Pro. Bibla Pro është një përkthim që do të sjellë dy
përkthime dhe tre tekste. Pra, këtë libër ju mund të porosisni së shpejti, kjo është Biblia Pro Interlinear, këtu do të jenë tre tekste dhe dy përkthime brenda. Pra, njëri do të jetë përkthimi fjalë për fjalë, pra në fillim do të jetë në krahun e majtë do të kemi tekstin origjinal, çdo fjalë të origjinalit, poshtë çdo fjalë të origjinalit do të jetë një fjalë përkthyer në shqip, që çdo kush mund të lexojë interlinearin direkt dhe të kuptojë shijen që ka teksti origjinal. Për shembull, unë kam prituar një art të shkurtër, një frazë të shkurtër që çdo njeri mund ta lexojë, nuk mund të mos di greqisht ose mos di, po thotë që po e kupton. Një tekst. Mhm.